Pastaj unë si hetem Ramadani pi për veti marr suplemente. Ka teori. Të gjitha këto suplemente i merr? Unë marr edhe më shumë nga njëherë, po këto që kam qëllun Brezovic. Okay. Do me tha, suplementet që unë i kom rekomandu edhe gjatë Covidit, janë magnezium, që i më kish kalua fati, pastaj një suplement, sidomos të njerë që nuk ushqen me proteinet shtazore, është suplementi ma i rëndësishëm që mund të marrum, është omega 3, që është anti-inflamator. Që e marim në përmjet këti vajtë, tani, nëse nuk kena në ushqim e chia seed, flax seed, po jenë problemi absorbimit, atëre nëse sajmë 2-3 herë në javë peshk, ato që mos t'i përsëri që farë më peshk, atëre mersu suplement oil, që është omega 3, e që ka 2 aminacide DHA edhe EPA. Okay. Mbron sistemin kardiovaskular dhe sistemin nervor. Pastaj, tumerikun e tham, TMC është një suplement që ka një grup metalik, metilik, që une e kombinoj me NMN për zgjat jetësatësie. Do me tha NMN që është formë e vitaminës B3. Do me thënë, ne kemi TMG-n që është DNA Health and Liver Support edhe NMN-n, 500 gram shë kjo, 500 gram shë, sa të tila në ditë? Po, unë i marrë 1000 mg tani, për me sqaru për nëse doni me ru shëndetin. Shëndetin du dy, ose një paradim. Rune, ose një fjali, rune melqin dhe ushqeni bakterje. Do me tha, krejt këto, suplemente këto, ajo që po flasëm, edhe ajo, është me ru melqin dhe me ru mikrobiom ato bakterje triliona. Glicin. Glicina është një aminacit që unë e marë me nac. Nac është natil cestin. Aha. Cestin që është prapë një antioksidant. Shafrani. Shafrani është bima me shtrejtve me antioksidant për teorit e reja, mbrojnë trurin, ndihmojnë për gjumin, antikancer. Ashwagandha 2500 vjet në Indi, është antikancer, antiinflamus. Të gjithë sistemi ka një emrus të përbashkë, ne duhet të ullëm inflamacionin trup. Potasium. Potasium. Unë kam për shembull mungesë të potasiumit, ndoshta një gjen, dhe marë si suplement, po jo 99 mg që është rekomendohet nga njerë 400 mg. Berberina, të gjithë njerë që kanë diabet, për mësë me marë metformin, se ka teoria metformini është antikancer, kjo i vetëmi medikament, që tani këta njerë që merë me tjetë gjatësi, merët me metformin, une në vend me të formini që është sintetik, berberin, bim. Që është naturale. Naturale, okay. Bim. Qëfar është paskorbim? Kjo është atësi, këto e qita me cilim, që mu më ka shpetu e jetën gjatë Covidit, shumë njerë që i kom trajtu për kancer, është vitamina C intravenoz. Të me thënë, kjo është vitamin C intravenoz. Në një paket jemi 7.5 gram, rekomandimet botë jënë 200-300 mg maksimumi, unë për veti, kur kam kësi gjendje, Covid-i, ose virusale, atëre marë 28-4 gram njerëzve me kancer, 20 gram, 25, venos. Edhe këto do të bëj publike një ditë ose një liber. Kemi thënë, ka shumë gjëra, shpresoj shumë, jam e sigurt, po shpresoj që të gjitha ta që do të ndjekin këtë program, por edhe programin paradës me ju, do i kenë marrë. Uj, uj s'këna folë. Uj, po. Tja, kjo fletë ma shumë, dipini uj. Faleminderit shumë, profesorët e mi. Ishte knaqësi, faleminderit emisionit tuaj dhe faleminderit të gjitha atyne që i shikojnë dhe një farë loj borë që i pe kry me këtë të vëllinë. E kemi mbajtur fjallën, për t'ju siel me detaje të gjitha ato shpjegime që Etem Ramadani, si një mik i enigmat e Hipokratit, i ka thënë në kohë edhe së fundmi, edhe në emisionin para ardhës. Në këtë program që ishte krejtësisht special, i keni marrë të gjitha me shembuj edhe të shpjeguara edhe vizualisht. Miru ta kofshim të shtunën tjetër.